Irena përveç se botuese, drejtore e qëndrës institutit të librit dhe promocionit, kryen shumë aktivitete, shumë e lidhur me letërsin, me librin. Shpia botuese Toena është një nga shtëpit më të mëdha botuese në Shqipëri, dhe boton jo vetëm autor shqiptar, dhe autor të huaj të ndryshëm, letërsi nga të gjitha vendet, nga vendet fqinje. Irena mund të thot më mirë dy fjalë, edhe ne kemi shumë interes për panajirin e librit, edhe studentët kanë përgatitur disa pyetje, kështu që një bashkëbisedim të shkurtër, Irena, dhe një herë të falenderoj shumë që pranove ftesën tonë. Ne kishim para disa kohësh edhe ambasadorin e Shqipërisë këtu në Londër, kishim edhe vetë një bisedë shumë interesante. Po, kështu që të falenderoj edhe një herë, edhe në emër të studentëve. Unë ju falenderoj për interesin që keni për gjuhën shqipe në radhë parë, dhe pastaj për zhvillimet që ndodhen në botën e librit në Shqipëri. Ju më bëni pyetje dhe unë mund t'ju përgjigjem për çfarë do lloj gjëje që ju keni interes të dini. Në Mirela? Po, patjetër. Po, më mirë të më pyesni, se unë po fillova të flas nuk mbaroj. Po, patjetër. Joana kishte disa pyetje, Johnny kishte pyetje, besoj edhe Rebeka do të ketë. Atëherë, fillojmë, Joana. Cila grup mosh lexon më shumë libra në Shqipëri? Unë besoj lexojnë më shumë gratë dhe blejnë më shumë gratë, që do të thotë zgjedhin edhe për anëtarët e tjerë të familjes. Përveç se për vete, blejnë për fëmijët, i zgjedhin ato libra që duhet lexojnë fëmijët, blejnë për shoqet, për të bërë dhurata, apo shokët, apo njerëzit e tjerë të familjes, blejnë për burrat, blejnë për prindrit, kështu që unë mendoj që gratë janë frekuentuese më të shpeshta të librarive, edhe të panajirit, të librit. Dhe janë më shumë librat fizik, ose audio, ose e-books? Nuk ka statistika, por duke u nisur nga shtëpia ime botuese, mund të them që tek ne qarkullon vetëm libri fizik. Dhe është ndihet shumë pak lëvizja e librit elektronik, e-book. Audiobook shumë rrallë. Shumë rrallë mund të kem dëgjuar dikë që të ketë bler audiobook. Ndoshta i dëgjojnë falas. I downloadojnë nga interneti dhe i dëgjojnë falas. Po nuk di ndonjë deri tani që të ketë harxuar para për ta bler audiobookun. Tani këtu përjashtohet mundësia, do të thënë unë nuk kam statistike për ata që lexojnë në anglisht në Shqipëri, që mund të marrin dhe të bëjnë blerjet e tyre nga Amazon apo nga faqet të tjera online. Di çfarë ndodh në faqen time online, dhe çfarë vin kërkojnë në rastet si panajiri ku e kam kontaktin drejt për drejt me lexuesin. Në këto raste ata kërkojnë librin fizik, nuk pyesin asnjëherë nëse kemi alternativë në libër elektronik, dhe audiobook nuk më kanë pyetur asnjëherë. Kështu që jemi akoma larg në raport me pjesën tjetër të Europës dhe ndoshta botës perëndimore për mënyrën se si lexojmë. Po, faleminderit. Po, John, ti kishe ndonjë pyetje? Po, ajo është shumë interesant. Mendoj në Shqipëri, kur jam në një libëri si Adrion, për shembull në Tiranë, libra janë vështirë. Mendoj që qëmim është më i madhë në Shqipëri
sesan në Angli. Janë libra janë shtrejnët në Shqipëri? Disa mendojnë që janë shtrejnët. Unë që i shof nga krau tjetër, do me thënë i shikoj me syrin e një njeriu që prodhon libra prej 30 vjetësh, mendoj që librat në Shqipëri e kanë çmimin shumë të ulët në krahasim me sa e kanë koston e tyre të prodhimit. Duke e krahasuar veten me biznes të njëjtit lloj që zhvillohet në vende të tjera të Evropës, unë di që kostoja e një libri në Shqipëri është ndoshta më e shtrenjtë se sa ajo në Itali, ku libri për herë të parë prodhohet në 1 milion kopje apo në 500.000 kopje, pra me tirazhe shumë të mëdha. Ndërsa çmimi i shitjes është diku 5-6 herë më pak se sa në Itali kur libri del për herë të parë. Që do të thotë, jemi në një treg të shformuar në Shqipëri, ku kostoja është shumë më afër çmimit të shitjes së librit. Nuk është më e madhe, çmimi i shitjes librit nuk është më shumë se 2 fishi i kostos në Shqipëri. Që do të thotë, risku që marrin botuesit është shumë i madh. Në qoftë se ata nuk do të arrijnë të shesin më shumë se 1500 kopje, nuk mund të përballojnë shpenzimet që kanë bërë paraprakisht për të sjellë në dritë një libër. Situata bëhet edhe më e vështirë në këto ditë që jemi duke folur. Jemi duke përjetuar një krizë energjetike në botë, krizë e cila sjell edhe mbylljen e shumë bizneseve të prodhimit të letrës në Europë dhe në Kinë. Dy kontinente nga të cilat furnizohemi dhe ne me letër. Pritet që në ditët në vazhdim, çmimet e letrës të rriten deri në 30% më shumë nga që janë aktualisht. Kjo do të sjellë detyrimisht rritje të çmimeve të librave, pavarësisht rritjes apo uljes të fuqisë blerëse në Shqipëri. Dhe kjo bendoj, në që se do të bëhet realitet, do të sjell një kriz shumë të madhe të prodhimit të librit në Shqipëri. Dhe ndoshta jo vetëm në Shqipëri, të librit fizik. Ndoshta është momenti që të investohemi të libri elektronik. Po, faleminderit, Irina. Rebeka? Po, unë jam përfshiese, por unë jam edhe korrigjuese. Atëherë kam një pyetje për korrigjimi e librit. Si është procesi i korrigjimi për librat të botuar në Shqipëri? Duke folur për shtëpinë time botuese, për Toenën, sepse nuk di se si mund të bëjnë të tjerët korrigjimet e librave, ne kemi një redaksi në të cilin bëjmë pjesë redaktor edhe korrektor. Dhe kemi dhe një krye redaktore, e cila është menaxhere e zyrës, që shpërndan punën dhe kontrollon punën e të tjerëve, por që lexon shumë shpesh një tekst të përfunduar për të parë nëse ai është punuar në rregull apo jo nga grupi i punës që e ka marrë përsipër. Libri si fillim tek ne, kur dorëzohet, dhe nuk është iniciativa jonë botuese, nuk e ka marrë unë iniciativën për ta përkthyer apo nuk e kam porositur unë atë libër, kalon domosdoshmërisht në recensim. Që do thot njëri nga antarët e redaksis e lexon tekstin e dorëzuar dhe është i detyruar që brenda një kohe të përcaktuar nga krye redaktori të jap një mendim me shkrim për cilësin e tekstit të këti libri si pas ti, për pikat e forta dhe të dopta të këti teksti gjithmonë si pas ti. Basi bëhet kjo recencë, diskutohet në redaksi dhe ne marrim një vendim të momentit të parë që mund të jetë vazhdojmë apo jo interesimin për tekstin në fjalë.
nëse ne vendosim që ai tekst ka interes për të botuar dhe japim dhe arsyet pse ka interes, vazhdojmë negociatat me personin që na ka sjell tekstin për botim dhe mundohemi të gjejmë rrugët për financimin e botimit të këtij teksti. Ky financim jo domosdoshmërisht mund të bëhet nga financat e shtëpisë botuese TOENA, të cilat janë të planifikuara se ku shkojnë në fund të vitit, ne bëjmë një planifikim të tillë për vitin e ardhshëm. Financat që nuk i kemi, mundohemi t'i sigurojmë duke kryer aplikime dhe projekte me institucione shqiptare apo të bashkimit evropian apo të shteteve përkatëse që kanë lidhje me gjuhën nga vjen për kthimin. Teksti pastaj, nëse e marrim vendimin dhe bëhet kontrata paraprake me autorin apo me autorin, se në përgjithësi bëhet me autor, me agent ose me shtëpi botuese të tjera, jepet për redaktim letrar, që do të thotë dikush merr përsipër, njëri nga ne merr përsipër sipas një norme të caktuar atë tekst ta redaktoj. Gjatë procesit të redaktimit, redaktori mban lidhje me vet autorin e tekstit ose me përkthyesin e tekstit, duke i adresuar atij një tekst në fund ose gjatë punës me shënime, me change track, diçka e tillë. Track changes. Dhe mbasi mbaron punë redaktori dhe i shikon autori i tekstit apo autori i përkthimit dhe reflekton mbi atë tekst, ky tekst kalon në dorën e korrektorit dhe bëhet kryhet i njëjti proces. Korrektori lexon të gjithë tekstin dhe është i detyruar të korrigjoj çdo gabim ortografik, çdo mungesë që mund të ketë teksti në pika presje, e të bëra ë apo ë të bëra e apo gërma të tjera të munguara e të tjera si këto. Dhe ky tekst dorëzohet tek kryeredaktori, i cili e jep për të faqosur. Pra teksti pastaj faqoset, është në një format PDF. Dhe mbas këti momenti, lexohet nga kryeredaktori i plot për të parë gabimet mundshme redaktoriale të korrekturës apo dhe estetike që kanë lidhje me faqosjen. Ai bën shënimet e duhura, kryeredaktoria bën shënimet e duhura në tekst, me duke lënë shenjë në PDF, në formatin PDF, dhe ky tekst i shkon sërish autorit, për ta parë dhe reflektuar për korrigjimet apo shënimet që ajo ka bërë. Pra, i gjithë ky proces i redaksisë është një negociat e hapur me autorin apo me përkthyesin. Në çdo rast, në çdo mini projekt libër që ne bëjmë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ndaj dhe librat e tua, librat e shtëpisë tuaj botuese kanë atë cilësi, sepse kaloi në sit. Kalojnë në më të vërtet. Ireta, cilët gjatë panajirët në përgjithësi edhe situatën e librave në përgjithësi, janë më shumë librat autorve shqiptar, të autorve të huaj, zakonisht cila është situata e letërsisë që shitet edhe që lexohet në më shumë në Shqipëri? Sa i përket prodhimit, botimit, si momenti par, prodhohen libra edhe të autorve shqiptar dhe të autorve të huaj. Pastaj përsa i përket shitjes, me statistikat që japin librarit, apo dhe shpit botuese her pasere, librat e përkthyer shiten më shumë se librat e autorve shqiptar. Kjo kur lihet në dorë vetëm të librarive, që do të thotë kur ne botojmë një libër dhe e çojmë thjesht edhe vetëm në librari, pa bërë promocionin e këtij libri, atëherë në këtë rast, brenda shumë mundësive, blerësi do të niset nga një reklam që do ketë parë. Autorin shqiptar do ta blej vetëm në qoftë se është një autor i mirë, që ai e ka dëgjuar dhe e di dhe është i besueshëm për cilësinë e letërsisë që sjell.
ose do të blej një përkthim të mirë kur ky përkthyes është i mirë, ose do niset nga një reklamë e parë në Amazon për librin në fjalë, sa është shitur, sa është blerë, te Goodreads, ndoshta. Pra do bëj një, do ketë bërë një kërkim përpara se të ketë shkuar në librari për të marrë librin. Ne, për autorët shqiptar sidomos, mundohemi që nëpërmjet shtëpisë botuese dhe Institutit Librit dhe të Promocionit, të bëjmë një promocion të strukturuar të librit. Puna jonë nuk mbaron duke botuar librin dhe duke çuar në librari. Aty fillon puna që këtë libër ta bëjmë të njohur për të gjithë ata që kanë interes të lexojnë shqip. Dhe kryejmë takime me lexues në Tiranë dhe në qytetet e tjera të Shqipërisë, ose bëjmë një plan projekt se si ky libër duhet të shkojë në studiot televizive shoqëruar nga autori apo nga një kritik letrar. Në këtë mënyrë arrim të shesim më shumë kopje për autorët shqiptar brenda territorit ton apo dhe në Kosovë ku shkojnë librat shqip apo në Maqedoninë e Veriut. Nuk e di nëse keni edhe ndonjë pyetje tjetër, un kam edhe një pyetje tjetër, po nëse ju keni ju lutem. Po, po John. Por nëse shumë të libra në Shqipëri është libra fizik, dhe nuk ka e-books, audiobooks, ku mund të blesh një libra? Në një librari në ku? Në ka librari në të gjithë të qytet të Shqipëris? Mund të blesh në me post, me online? Është lehtë për të merë një libër? Librari ka, po librari si Adrioni ka vetëm një, Adrionin. Librarit e tjera janë më të vogla, më pak të strukturuara, dhe shpesh herë as vetë librarët nuk kanë informacion për të gjithë librat që kanë gjendje në librari. Që do të thotë, në qose librari ka haruar që e ka një libër, nuk e ka diku në kompjuter informacionin që e ka apo jo librin, brenda rafteve të librarisë së tij. Librin ndryshe mund ta blesh në websajtet e shtëpive botuese. Shtëpitë botuese të mëdha në Shqipëri kanë websajte shitjeje libri. Një libër mund ta porosisësh direkt në faqen e tyre. Nuk është shumë e lehtë ta porosisësh nga jashtë. Por për lexues që jetojnë brenda kufive të Shqipërisë është shumë e thjeshtë. Klikojnë, bëjnë porosinë dhe një person komunikon me ta derisa libri të shkojë te dera e shtëpisë apo e zyrës ku ata punojnë në gjithë territorin. Pra online shitet libri fizik nëpërmjet këtyre websajteve. Ekzistojnë gjithashtu libraria Adrion, përveç se librarisë fizike, ka dhe librari online në cilën porosisin libra si qytetarët e Shqipërisë, ashtu dhe ju që jetoni jashtë Shqipërisë. Sigurisht që posta në këtë rast është mjaft e shtrenjtë, sepse varet nga pesha e librit. Bookinist është një faqe tjetër online, bookinist.al, është një faqe tjetër online ku mund të porosisin libra nga kudo ku mund të jetosh, edhe jashtë edhe brenda territorit. Dukagjini në Prishtinë është duke ndërtuar një faqe të mirë online për të bërë të njëjtën gjë. Shtëpia.al apo diçka e tillë duhet të jetë një faqe tjetër. Shtëpia e librit, shtëpia e librit shet online. Këto janë rrugët me cilat mund të sigurosh një libër fizik. Ka bibliotekë edhe? Ka bibliotekë? Bibliotekë, vetëm biblioteka kombëtare furnizohet me 5 kopje falas nga botuesi për çdo libër që botojnë të ri, sepse na detyron ligji. Bibliotekat e tjera që janë biblioteka të bashkive, të mëdha apo të vogla, furnizohen si pas kërkesave të tyre në përmjet
tenderave. Pran, jo drejt për drejt nga botuesit, po është një lloj procedure blerjeje me konkurim. Por bibliotekat nuk janë shumë funksionale kudo. Funksionojnë pak në Tiranë, edhe shumë pak në rrethet e tjera. Ndoshta Korça, Shkodra, Fieri, ndoshta funksionojnë pak më mirë se të tjerat. Në rrethet e tjera ka probleme. Edhe për pasurimin e bibliotekave, për mënyrën se si pasurohen këto biblioteka, por edhe për frekuentimin e tyre. Pra për të kthyer këto biblioteka në qendra kulturore dhe për të marë, do më thënë, për të sjellë në biblioteke dhe njerëz që nuk janë të familiarizuar me librin, por mund të bëhen lexues mbas kësaj. Libri e-book, ndërkohë, në faqen e Toenës shitet një pjesë e librave edhe në format e-book. Ekzistojnë aty dhe mund të blihen edhe nga ju me kartë krediti apo me PayPal. Por nuk ka pasur interes deri tani. Nuk është blerë as edhe një kopje, pavarësisht kontratave që ne kemi bërë. Ne jemi munduar për shembull autor si Kongoli, ti fusim edhe në faqe të tilla si që është Smashword. Edhe kjo faqe, përveç se i ka në faqen e vet online, i shpërndan edhe në faqe të tjera online, në Amazon, në platforma të tjera që ekzistojnë botë, dhe ti fatos Kongolin, ato libra që ne kemi marrveshje me të, i gjen, po të bësh pak kërkim, mund t'i gjesh edhe në këto faqe online, për të bler e-book-un e tyre, jo librin fizik. Ndërsa audiobook, i humbur, ja? Okay. Ndërsa librin fizik, nuk e tregtojmë në këto faqet ndërkombëtare, Amazon, apo ku, nuk kemi mundur të bëjmë ndonjëherë ndonjë kontrat me ta, ne vetë. Faleminderit. Edhe tutje ai me Irena shpejt se di që ti nuk e ke. Vitin e kaluar ne bëm një aktivitet për poezinë shqipe. Edhe disa nga poezit që ne zgjodhëm të recitonim ishin edhe të papërkthyera, kështu që studentët, Johnny, Joana, ata përkthyen disa poezi. Unë di që ju bëni shumë aktivitete, konkurse, promovime për të rinj, për shkrimtarët e rinj, për përkthyesit e rinj, po për përkthyesit le të themi nga gjuhët të letërsisë shqipe në gjuhë të huaj. Për shembull, keni menduar ndonjë? Jo, po është ide shumë e bukur. Faleminderit Mirela. Do ta mendojmë. Mendojmë, jo, nuk e kemi bërë asnjëherë. Unë tentova këtë vit që një festival letrar për të rinj, që në territorin shqiptar, për shqipfolësit, të moshave 17 deri 35 vjeç, ta zgjeroja duke thithur edhe krijime në gjuhë të tjera të Ballkanit, për të parë konkurimin midis tyre, po dështova me sukses, nuk ka qenë. Të kem konkurent nga gjuhë të tjera. Temën tjetri, kjo ishte tema e festivalit, kështu që edhe këtë vit u zhvillua midis nesh që flasim shqip. Kishim pjesëmarrës nga Kosova dhe nga Shqipëria. Dhe fitues dhe nga Kosova dhe nga Shqipëria. Shumë faleminderit. Po, e është interesante vërtet se si letërsia shqipe, poezia ose proza në përgjithësi përkthehen dhe shkojnë në gjuhë të tjera, përcillen në gjuhë të tjera. Ishte vërtet interesante për ne, për disa nga ne që të shikonim edhe studentët të përkthehen poezitë edhe studentët tuaj mund të përkthehen nga gjuha shqipe në një gjuhë tjetër, ë? Këtë kisha iden për të. Po. Po kush do t'i gjykoj? Tamam. Sepse problemi është që ne kemi eksperta specialist të gjuhës tonë. Shqipe, është vërtet. Kemi pak specialist, pak ekspert që njohin kaq mirë gjuhën e huaj sa të gjykojmë një
një folës natural të gjuhës angleze, ta gjukoj një shqiptar që di anglisht, qoftë edhe përfyes kë. Kështu që pak e vështirë është, po do shohim, do bëjmë një juri ndërkombëtare. Ndoshta mund të aprovojmë, sepse është shumë interesante, di pse është interesante e gjithë kjo, sepse mund të nxisim persona që e njohin shqipen mjaftueshëm, por njohin shumë mirë gjuhën e tyre, që mund të japë një kontribut shumë të madh në përkthimin e letërsisë shqipe në gjuhët respektive. Që nuk kemi punuar mirë si shtet, si Shqipëri, si politika, për të stimuluar këtë gjë, për të rritur numrin e përkthyesve, të atyre përkthyese që mund të përkthehen nga shqipja në gjuhët e huaja. Dhe kështu kemi zvogluar edhe kemi lënë, domethënë, shkrimtarët shqiptar të punojnë për një territor dhe për një gjuhë të vogël, ndërkohë që poqe se shteti ynë do ishte investuar në këtë pikë, do të kishte mundësi që këta shkrimtarë të lexoheshin më shumë dhe kultura të ishte më e njohur në të gjithë botën dhe jo vetëm nëpërmjet Kadares apo Kongolit. Shumë faleminderit Irena, në qoftë se nuk keni ndonjë pyetje të shpejtë për Irenën. Po, që e nisëm ta bëjmë si duhet, okay. Që nuk të në rregull, keni ndonjë pyetje tjetër? Po, Joan, pash ju bëre gati? Joana? Si? Oh, pardon. Irena, unë kam si përderisa nuk e flas gjuhën angleze, nuk është gjuha ime e nënës. Kam gjithmonë një problem kur shqiptoj emrin e Joanës edhe të Johnit. Po mund të drejtohesh me mbiemër, për shkak të ndatron. Edhe shpesh herë kur unë them Joan duke ju drejtuar Joanës, përgjigjet Johni ose kundërta. This is Joana, Mr. John. Dhe dojtë me i të zoti, po, zoti John, zoti dhe zonje, po, do me njeri që vërë të latë të Joana, zonja Joana, po, Joana, si ka ndikuar COVID zakonet të leksimit në Shqipëri? Atere, ndikoj për mirë, ndikoj për mirë për saj përket leksimit, patëm një komunikim më të mirë me lexuesit gjatë kohës që ishim të izoluar. Bashkëbizedonim më shumë në rrjetet sociale me ta për libra. Patëm shitje mjaftueshëm për të qëndruar në këmbë në kohën që ishim të izoluar. Por kjo mbaroi shumë shpejt mbasi izolimi mbaroi. Që dolëm përsëri në punë, sepse ankthi për të mbajtur vendin e punës dhe për të siguruar më shumë të ardhura u zë gjithkohën njerëzve dhe nuk arrin dot që të kenë qetësinë e duhur për të gjetur kohë dhe për të lexuar, mendoj unë. Por na bëri mirë për diçka kjo koha viti i kaluar në përgjithësi. Na mësoi të përshtatemi dhe ta shikojmë si një mundësi të mirë edhe botimin e librave e-book, edhe shitjen e librave e-book në shërbim të leximit. Ajo që s'duhet të humbasim për mua është të mos humbasim ato orën e leximit gjatë ditës apo gjatë javës. Pastaj nëse lexojmë elektronikisht apo lexojmë një libër fizik, duhet të jetë një gjë e dorës së dytë. Dhe këtë na e mësoi viti i kaluar. Na gjeti pa përgatitur me sa i përket e-bookut. Nuk i kishim gati. Edhe ne websajtin ton të ri e bëm gjatë 6 mujore të parë të vitit të kaluar. Dhe vetëm atëherë mundëm të hidhnim online një pjesë të librave tanë në format e-book. Deri atëherë, as nuk e kishin vrarë mendjen fare për këtë alternativë. Sepse lexuesi edhe edukohet. Nuk mund të presësh që kjo kërkesë të vijë gjithmonë nga pala tjetër.
duhet ti ta kesh ofertën aty dhe pastaj ti shtysh ta bësh tendencë të qëllimshme duke e edukuar lexuesin për të shkuar tek libri digital. Sidomos rinia e cila përton më shumë që të lëviz, është më shumë për para ekranit, më shumë pranë mjeteve elektronike, telefonit, tabletës, laptopit edhe kompjuterit, duke e ditur ne këtë gjë, duhet me pa tjetër ti edukojmë që të lexojmë dhe le të lexojmë online. Mendoj unë. Mirë do ishtin të shkëputeshim nga ekrani, po unë shof edhe veten që prodhoj libra fizik më shumë se libra të tjerë, prap jam gjithë ditën me një ekran të hapur për para, nga i cili varem në çdo sekond për çdo punë që bëj. Që do të thot, faturat tatimore i gjej atje, informacionin e shpejt që më duhet e gjej atje, pagesat i kryej atje, e-mailet ose korespondencën e kemi vetëm atje, gazetat i lexoj vetëm atje, nëse dua të shoh një shfaqje teatrale apo një film, do hap Netflixin, nuk do ta hap më televizorin, do hap, do gjej një film për ta parë në greqisht për shembull, do gjej Greek movies. Nëse do dua diçka në shqip do hap YouTube-in. Dhe është bër i domosdoshëm ekrani. Prandaj viti i kaluar besoj është një mësim i madh edhe për ne botuesit që duhet të fillojmë të diversifikojmë prodhimin ton, të jetë online, të jetë edhe fizik. Pastaj sipas preferencës. Interesant. Rebecca, ke ti çka? Po, kam një pyetje. Cili lloj librash lexohen më shumë në Shqipëri? Mendoj që më shumë shiten librat për fëmijë. Dhe besoj që këto janë dhe librat që lexohen më shumë. Përderisa prindrit i blejnë për fëmijët e tyre, domosdoshmërisht mendoj edhe ua lexojnë. Dhe në moshën deri aty nga klasa e 5-6, fëmijët tanë lexojnë mjaftueshëm. Lexojnë aq sa duhet gjatë ditës. Sepse kujdesen prindrit për këtë gjë. Pastaj duke u rritur dhe duke u bërë më të pavarur për të vendosur, e humbasin këtë lexuesin. Kemi më pak lexues adoleshent dhe kemi dhe ka adoleshent që kanë alergji nga libri sepse detyrohen në shkollë të lexojnë një literaturë të caktuar që nuk është ajo e pëlqyera, e para pëlqyera për ta. Edhe në diskutimet që bëjmë shumë shpesh me zbotuesish apo edhe punonjës në punës Ministrisë Kulturës të Arsimit, mendoj që kemi shkuar shumë larg dhe kemi kthyer letërsinë në anatomi të letërsisë. Që do të thotë një tekst na intereson më shumë të dimë si është i ndërtuar, që mesazhe sill ky autor nëpërmjet këtij teksti, ku janë metaforat, ku janë parabolat, ku janë figuracionet, pse e shkroi atëherë dhe pse se shkroi më vonë, domethënë e vendosim këtë tekst në kontekstin historik dhe kemi haruar të përftojmë nga teksti atë kënaqësinë estetike që t'jep teksti, që e lidhet me momentin në të cilin ti je dhe me momentin që ti dëshiron të kesh diçka të caktuar, jo pikërisht atë që duhet. Dhe mendoj që kjo balancë në shkollat tona apo dhe në shkollat e botës nuk rëndon andej nga duhet. Dhe është duke u bërë një përpjekje në gjithë Evropën, ndoshta dhe ju e keni vënë re, që shtyhen target grupe të ndryshme të lexojnë me zë të lartë, të lexojnë në mjedise të brendshme, të lexojnë në mjedise të jashtme, të dëgjojnë zërin e atyre që lexojnë
dhe të përftojnë kënaqësi nga leximi. Jo vetëm kur janë vetëm, por dhe kur janë në shoqëri. Kjo që ndoshta për të shtyrë që të pëlqejnë më shumë letërsinë. Mbase duhet të ndryshoj, mendoj unë, por nuk kam asnjë fuqi për ta bërë këtë dhe vetëm shpresoj që dikush do ta dëgjoj një ditë këtë mendim nga unë dhe nga kolegët e mi dhe do të ndikoj aty ku bëhen kurrikulat e letërsisë për të rritur numrin e orëve të leximit të lirë, secili të zgjedhë librin vet, të sjell në klasat libër që dëshiron dhe të flas për atë libër që do apo të lexoj atë libër që ai mendon se i duhet në atë moment. Pa vendosur kufi dhe tabela. Unë jam shumë dakord me këtë që thua ti, Irena. Pavarësisht, për shembull, djali im adoleshent, ata lexojnë edhe përveç atyre që kanë mësimin që bëjnë në shkollë analizën, ata lexojnë edhe libra të tjerë, secili lexon nga një libër. Por kjo që the ti është pikërisht ajo që i mbir më tha. Mami, pse duhet unë të them, jo kjo metaforë këtu që mendon ai? Mësuesja ime ose mësuesi im thot që ai atëherë ka menduar kështu ose ka menduar ashtu ose pse kështu. Dhe është pikërisht kjo që thua ti. Madje këtu në Shqipëri se nuk e di në vendet tuaja se si vlerësohet një nxënës që mbaron klasën e 9 apo një nxënës që mbaron shkollën e mesme. Ata ja, kur japin provimin e letërsisë, gjykohen për këtë provim njësoj si për provimin e matematikës, që do të thotë, nëse ti jep një përgjigje që për ty është në rregull, për mësuesin që është duke kontrolluar testin tënd nuk është në rregull. Po për person të tretë që do lexonte atë përgjigje është po në rregull, por ti vlerësimin e merr sipas atij që është në juri dhe që e ka gjykuar gabim përgjigjen tënde. Kush ka të drejtë? Nuk mund të gjykohet letërsia si të jetë matematik. Aty ke më shumë liri për të sjellë mesazhet apo për të kuptuar mesazhet e një teksti ashtu si ti dëshiron, jo ashtu si ti kanë dhënë të gatshme. Tani, kjo është shumë relative që po them, por mendoj që është momenti për të ndryshuar. Bota ka ecur shumë përpara në të gjitha llojet e fushave dhe në mënyrën se si ne i marrim në provim nxënësit, kemi ngelur po njësoj, kemi të njëjtin stereotip, të njëjtin tip, të njëjtin model se si ata duhet bëjnë esen, si duhet të ndërtojnë të ese, si duhet të ndërtojnë një tekst, cilat janë temat e preferuara, po jo, ne si duhet të njojmë vetën tonë më mirë në qose nuk do të mund të shkruanim çdo gjë që do na vinte në mendje, pa pasur rregullat caktuara, rigjide për ato rregulla, domethënë shumë strikte, të ngurta. Mendoj që kemi humbur shumë liri në këtë pjesë dhe prandaj nuk po arrim të bëjmë lexues të rinj. I bëjmë ta lexues të rinj me shumë vështirësi. Po. Letërsia, edhe unë mendoj që letërsia është subjektive dhe pikërisht të përpiqem të nxisë edhe tek fëmijët. Të paktën lexon. Nëse të pëlqen të lexosh këtë, lexoje, ama po lexon. Dhe pastaj duke u kultivuar, do të lexoj edhe do të kanalizohet ndoshta edhe në ato që ne mendojmë se duhet patjetër që ti lexoj. Se di, më thoni dhe ju, ndoshta e kam gabim. Unë personalisht jam dakord, nuk e di në qoftë se keni ndonjë mendim tjetër. Po, për situata është pak ndryshëm për ne, sepse nuk jemi në Shqipëri, jemi të huaj, dhe për mua vizitoj Shqipëri shumë, dhe doa të kuptoj kulturë shqiptar, dhe letërsi është shumë rëndësishëm për kulturën, por kur jam në Shqipëri, ka disa emra kadere dhe fatos kongoli, por është për në
jam të huaj. Letërsishtë është pak mister, nuk e di se që farën dos, nuk e di ku është autorit të rinë që do të jetë rëndësishëm. Nuk e di shumë. Nuk e di informacion në lidhje me këtë? Po, për letësi shqiptar, zakonisht. Nuk ka në Angli. Do shta është ajo që Irena tha pak për parë që edhe nuk janë përkthyer shumë. Po. Që ju mund t'i lexoni më lehtë në gjuhën tuaja. Po, përveç Kadarezë dhe Kongolit, në Shqipëri, shkrimtar të tjerë shumë të mirë që botojnë librat e tyre në Shqipër herë të parë janë Besnik Mustafaj. Nuk di se keni lexuar ndonjëherë prej tij. Është një shkrimtar shumë i mirë shqiptar. Është Yljeta Liçkaj, nëse ju e njihni. Është Diana Çuli. Është Mehmet Kraja, që jeton në Prishtinë, shkrimtar shumë i mirë shqiptar. Është Vrion Graçi, që është një shkrimtar shumë i mirë shqiptar. Është Agron Tufa, është Ben Blushi, nuk dua të haroj, Namik Dokle, vitet e fundit, ka shkruar disa romane që edhe janë përkthyer në gjuhë të tjera, edhe në spanjisht do dalë, ndoshta shumë shpejt, një prej librave të tij. Pra, shkrimtar shqiptar ka, ekziston të paktën një gazet e besueshme në të cilën ju mund të merrni informacion në Shqip online, është revista, gazeta Ex Libris. Është një revist apo gazet e përjavshme, e cila ka informacion shumë të bollshëm për çfarë ndodh në letërsi, apo dhe për mendimin estetik dhe kritik që lidhet me letërsinë shqipe, apo dhe me përkthimet që vinë në Shqip. Mund ta keni si referencë këtë lloj gazete, sepse vitet e fundit, kjo është gazeta më serioze për informacione të këtij lloji. Dhe duke qenë të përjavshme, ju mund të keni mundësinë të shikoni kjo është. Kjo është Ex Libris. Ex Libris. Dhe për koincidencë, është libri i bashkëshortit. Është libri i bashkëshortit të Irenës. Po ku gjetë këtë? Hapa thjesht Ex Libris. Kjo është numri i fundit që u botua këtë ditë. Dhe është libri i fundit i bashkëshortit të Irenës për arbreshët e Italisë. Po, ky është. Po, është një faqe shumë e përditësuar dhe e bukur. E gjeni edhe PDF-n e gjithë numrit të radhës dhe lexoni nga faqe e parte e fundit, ose ndiqni ato zëra që ju pëlqejnë në faqen online. Është një gazetë që botohet nga shtëpia botuese Onufri në Shqipëri. Po, unë dërgova linkun në chat, në qëfë se ndonim të shtypë një linkun. Irena, unë të falënderoj për zemërsisht, ti ke pas një javë shumë të zënë, sepse që nga e intja dhe deri të djelen ishte panairi, me promovime librash, me autor, me përkthyes, me biseda shumë interesante, edhe di që je shumë e zënë dhe të falenderoj edhe njëherë që pranove që sot erdhe midis nesh. Unë ju falenderoj për këtë bisedë shumë interesante, me shumë informacion. Edhe në qoftë se ka dikush për të thënë diçka, në qoftë se jo, ti më natën e mirë. Jam kurioze të di për nga Rebeka. Çfarë është duke përkthyer apo? Rebeka, mikrofonin. Më fal, po. Unë nuk përthej libra, dhe më vjen keq, unë përthej vetëm dokumenta.
Mirë shumë. Shpresoj që një ditë të përkthesh dhe libra. Po, shpresojmë, po, po. Nga shqipja në spanjisht, Rebeka. Po, shumë e vështirë. Kujdet. Po. Kujdet. Po, Rebeka është nga Spanja, ka jetuar disa vjet këtu në Londër, kur ne kishim mësimet, kur ne bënim mësimet në person. Edhe tani ajo është vendosur në Spanjë me familjen e saj, edhe si qëte edhe ti, Covid-i në asilë edhe të mira, kështu që ne mund të në bashkohet edhe Rebeka edhe të vazhdojmë mësimet. Covid-i në kurseu shumë kohë, mendova unë, në kurseu shumë kohë të çmuar, dhe disa punë i bëm më mirë online, dhe vazhdojmë të i bëjmë më mirë, sepse sa e vështirë do ishte të gjendeshim bashkë në rrethana të tjera. Nëse s'do t'i kishim këto mundësi, dhe për këtë i jemi falënderues e Covidit dhe asaj situate të vështirë që kaluam një vit më parë. Sepse në punën tonë sidomos, po ndryshojnë gjërat shumë shpejt. Dhe këto negociatat online i bëjmë edhe me agjentët, i bëjmë edhe me botues koleg tani, për të negociuar kushtet e kontratave të reja, për të paraqitur ne punët tona, ata të tyret, dhe për të arritur një marrëveshje përfundimtare. Kështu që bukur është edhe kështu. Kështu ti Mirela, me këtë zoomin e bukur, ndoshta ndonjë ditë apo gjatë mësimeve në vazhdim, unë të flas me autor shqiptar që ju keni interes si dëgjoni. Autor që shkruajnë, për shumë ndoshta, Besnik Mustafaj, apo Enkel Demi që sapo ka marrë çmimin European, apo gjithkush që është në mendje që dëshironi që ta keni si bashkëbisedues në orën e mësimit, unë mund të ndërhyj të bëj ndërmjetësin dhe t'ju asiguroj për ta patur. Se ndoshta do ju shërbente për mësimin më të mirë gjuhës shqipe dhe për të njohur dhe autor të tjerë për te Kadarese dhe Fatos Kongolit. Po. Ne vjet në aktivitetin që organizuam kishim poetin, kishim Ilirian Zhupën. Oh, sa mirë. Po, i cili na recitoi edhe dy poezi të tija, dy nga poezit e tij. Kështu që po, do me shumë kënaqësi, faleminderit. Ne unë dua që ta bëj një traditë, ne kemi bërë një aktivitet, unë dua ta bëj edhe traditë që të organizojmë edhe më shpejt. Bëni ju gjatë orës së mësimit. Ju gjatë orës së mësimit mësoni gramatikë të gjuhës shqipe bashk? Jo më. Çfarë bëni gjatë orës së mësimit që unë mund të kuptoj kush mund të ishte i vlefshëm për ju gjatë kësaj ore mësimi? Jo, unë besoj se çdo autor mund të ishte i vlefshëm. Ne vitin e kaluar filluam një projekt të vogël, por nuk e përfunduam sepse fatkeqësisht kemi shumë pak kohë në dispozicion. Filluam të lexonim së bashku Prillin e thyer të Kadares. Të lexonim gjatë mësimit, të lexonim nga një faqe çdo mësim. Ishte shumë vështirë. Dua të them që ne zakonisht jemi shumë të hapur edhe bisedojmë dhe diskutojmë bashkë për çdo gjë me studentët, çfarë atyre do t'u interesonte më shumë. Për shembull, ne kemi më shumë tani bëjmë tema të cilat lidhen me kulturën shqiptare. Kemi folur për shembull për legjenda të ndryshme shqiptare, për virgjëresh, për burneshat që sworn virgins që thon, ose edhe për kanunin kemi folur për shembull, për kinematografin shqiptare kemi folur, për kineman tjetër, për çfarë kemi folur? Unë jam shumë interesuar për traditat shqiptare, për dasmat kemi folur. Për po, më falni Rebeka. Unë jam shumë interesuar për legjendat sepse tani kam një gocë edhe dua të shpjegoj legjendat shqiptare në Shqip. Jam shumë, si për shembull Dorundin, ose janë shumë të bukur. Janë të bukur janë. Atëherë unë, Mirela, jemi në kontakt, do mendoj kush mund të ishte personi dur, ndoshta mund të filloni me Enkel Demin, i cili
në romanet e ti e ka këtë legendën, pjesë të vimit të ti, e përdorë dhe e përdorë shumë mirë në funksion të tekstit modern që shkruan. Ose ndoshta një fillim tjetër i mirë do mund të ishte Arta Marku, që është një gazetare e kulturës, që bën në Shqipëri emisionin Bibliotek në Radio Televizionin Shqiptar e shumë vitesh dhe ka një njohje shumë të mirë të letërsisë bashkohore shqiptare, sepse merr në intervistë çdo javë një autor tjetër për një libër të radhës së tij dhe analizojnë këtë libër në studio gjatë. Kështu që atë mund ta pyesni edhe më shumë në lidhje me letërsinë shqipe të sotshme. Ndërsa tema e legjendës ndoshta mund të ishte Enkel Demi. Ndërsa për kinematografin shqiptare bashkohore dhe për lidhjen e saj me letërsinë dhe si ushqehet ajo dhe si mbahet në këmbë ende në Shqipëri, do ju propozoja Julieta Liçkën, e cila është dhe shkrimtar, është edhe skenarist, është edhe drejtor filmi nga një herë, ka marrë dhe çmimin në Venecia, në Cannes për skenaret e ti, për filmin Parullat. Ne kemi diskutuar shumë në Parullat. Po, kështu që kur të doni, Besnik Mustafajn mund t'ju asjell këtu. Po, oh, shumë faleminderit Irene. Për atë tekstet e veta. Edhe Fatos Kongolin, pse jo? Atë më me vështirësi mund ta bëri përpara kompjuterit dhe të flas. Por Fatosi ka bërë dhe ai ushtrimet e veta me fëmijët që ka në New York. Besoj flet çdo nat me Skype dhe është stërvitur. Do ta bindim që të flasë edhe në Zoom. Oh. Do ishte nder i madh për ne. Irena dhe qofse. Po do të kemi në kontakt dhe faleminderoj shumë. Po, shumë faleminderit Irena. Edhe të uroj një mbrëmje të qetë. Faleminderit. Edhe të çlodhshme. Asnjëherë në botë. Nuk ndodh ndonjëherë. Vetëm kur flet gjumë mbas se jam pak e qetë. Ska gjë. Po, faleminderit. Po. Edhe ne do të vazhdojmë pjesën e mbetur e mësimit. Faleminderit. Vazhdim të kemi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Miropafshim. Miropafshim. Faleminderit. Do flasim. Natë.